E kemi thënë qysh në fillim të programit të mëngjesit për ditën e sotme, pra se 31 maj është një ditë për vendimin kundër pirjes së duhanit. Është një ditë kur do të ishte shumë mirë të themi jo një herë për gjithmonë konsumimit të duhanit. Për të parë efektet negative që ka duhani në organizmin tonë, unë kam të ftuar doktor Skënder Rëbaca, pulmolog, dhe gjithashtu për të parë edhe situatën në teren, sa i përket konsumimit të duhanit nga shoqëria në përgjithësi. Kam të ftuar zotëri Arben Lilin nga Qendra Kosovare për Avokim dhe Zhvillim. Përshëndetje dhe mirë se na keni marrë në studio. Është Mirëmëngjes. naci takohemi dhe për neve është naci dhe kur kemi kështu mysafir në studio, sepse këto kohëve të fundit kemi praktikuar shumë bisedat nga distanca me teknologji dhe është një ngjallërim ndryshe kur ka njerëz në studio dhe jemi vetë. E thash pra, doktor, që sot është një ditë e shënuar, le të themi, për vendimin kundër pirjes së duhanit. E kemi full, por megjithatë prapë shumë e rëndësishme të dim për ndikimin që ka drejt për drejt në mushkërinë në këtë rast konsumimi i duhanit. Po, kjo është e vërtetë, do të thotë që Organizata Botënore e Shëndetësisë në vitin 1987 e ka shenzu, e ka përcaktu 31 majën, ditën kur, dhe më thonë, të animohet të tërë bota, të shoqëria civile, apo edhe institucionet shtetërore, që të propagandohet, apo një luft që të etablohet, që të promovohet, një luft kundër pirjes duhanit, që personat që e pinë duhanin apo të animojnë që ose të rallojnë ose të lënë atë krejtë duhanin. Mirë po krasë kësaj date, do më thonë, të rrëthën e majit shenzimit kundër pirjes duhanit, është formu edhe një blok tjetër, apo i kundërt, ku marim pjesë, duhan pjesët që i mbrojnë drejtat e veta, ashtu atë të themin e thoza, që edhe janë të vërtet, pastaj edhe disa OJQ që miren me drejtat e njeriut, edhe ata janë, do më thonë, janë në blokun e kundërt, ku lobojnë kundër, po e themi kësaj datës, apo, edhe natyrisht këtu është edhe industria apo e duhanit, që mbrohet me atë që duhani, do më thonë, është një bim industriale shumë dobiprurse, apo në aspektin ekonomik, që edhe është e vërtet gjithmonë ka qenë. Mirë po, këtu tash duhet të distancohemi apo nga e kaluara. Në të kaluara është e vërtet që çdo shtet ka pasur shumë fitime nga industria e duhanit, e pak dëme në Aspektin popullo shëndetësor. shëndetësor, edhe pak të dalur, do të thonë, nga buxheti për mjekimin e pasojave të duhanën pirjes, dhe kjo ka qenë para 50 viteve, apo edhe më shumë, që është tash e kundërta, do të thonë, duhani si industri e fort, apo edhe taksat, edhe doganat, edhe tjerat, që involvohen në këtë ekonomi, shumë ma pak japin apo të hyra, se sa që tash ministria, kryesisht ministria shëndetësisë që mirret me pasojat e duhanbirjes, se sa që duhet të investohet në mjekimin dhe në parandalimin e smundjeve që i shkakton duhanbirja. Cilat janë disa prej këtyre smundjeve pra që janë kryesore, që janë të lidhura drejt për drejt me pirjen e duhanit? Do më thonë, në botë, gjdo vetë prej pasojave të duhanbirjes, smundjes që i shkakton duhanbirja, vdesin 8 milion njerës. Edhe 1.200.000 konsiderohet se vdesin nga duhanpirja pasive, do më thonë nga personat të cilët rinë aty ku pije duhani dhe kanë pasoja apo shëndetësore në trupin e vetë. Po. Edhe në Kosovë, për afërsisht janë 1.500 personat të cilët apo vdesin nga pasojat e duhanpirjes, dhe tash për shembull, nëse ne e krahasojmë konkretisht me situatën epidemiologjike, sepse edhe duhanpirja është një parametër i cili analizohet nga epidemiologët, do më thonë nga epidemiologët të cilët miren me smundjet jo infektive, se ne gjithmonë epidemiologjin e kemi lidh me, edhe ne si student, po edhe gjithmonë vetëm me smundjet infektive, por edhe epidemiologjia miret edhe me smundjet jo infektive, si që është duhanpirja. Kështu që prej këtyre 1.500 vete, po një pjesë e madhe i takon kancerit mushkërive, apo, pas taj vinë smundjet kroniko-obstruktive, edhe smundjet të cilat lidhen me organe tjera, si që për shembull zemra mushkërore, e cila shkakton edhe invaliditet, apo edhe
shkurtim të jetës, mesatarës të jetës, po edhe të jetës së çdo pacienti. Ndërkohë, Arben, pavarësisht se dihen këto, nuk është asgjë e re prej atyre që janë diskutuar, janë thënë edhe më herët nga këto që i tha doktori. Tani, prapë në teren situata nuk qëndron mirë, dhe qëndra juaj edhe këtë vit ka bërë një hulumtim. Mund na thoni se si ka dalë, çfarë keni gjetur në Tiranë? Këtë vit kemi bërë një hulumtim nivel të shkallë të gjithë të vendit. Kemi motra ka qenë rreth 1000 personave në 15 komuna. Komunat kryesora, disa komuna më të vogla, cila mërzinë në gabime dhe ka më të vogla se 3%. Qëllimi i hulumtimit ka qenë matja nivelit të ekspozimit të ndajtymit të dohonit në për vendet publike, në kafene, bar, restorane dhe në institucionet publike në vendet të punës, si dhe ka qenë përkraja e qytetarve për politikat e kontrolit të dohonit që zbatojnë vendit tonë. Ky ka qenë qëllimi primar, ndërsa qëndrimi sekundar ka qenë që me këto gjetje të ndihmohet qeveria dhe të tregohet qeverisë apo dojmë me zbatu ligjin apo jo, sa janë qytetarë të kënaqur edhe të pakënaqur me punën e autoriteteve zbatuese. E tash, jenë matë disa parametra, e para është, dhe më thonë, nivelin dhe ekspozimit, e dyta është qëndrimet e popullatës ndaj ekspozimit të dohanit, zbatimi i punës, zbatimi i ligjit për kontrolit të dohanit nga autoritetet përgjegjëse, treta ka qenë kënaqëmëria, edhe e katërta vërejtjet e përmendjes dhe dëtuarit saj, çfarë efekti kanë edhe vërejtjet shëndetësore tek të rinjt. A kanë apo jo efekt ato vërejtje që i kemi sot, ato janë me tekst, edhe a duhet të ndrojmë ato vërejtje me figura ilustrative, me fotografi, sikur në për vendet tjera. Në fund krejt e kemi matë edhe përdorimin e shishës dhe cigareve elektronike në vendin tonë. E dim se është një trend në vendet në zhvillim, e pikrisht për atë që përmendit për para në vitet, për atë 50 ditëve ka qenë një duhani cigareja, mirë po në vendet zhvillim vedia është ngritur atë shumë, sa që konsumimi duhanit i cigareve ka rënë shumë, mirë po në rritje është përdorimi i shishës dhe përdorimi i cigareve elektronike. Ka manipulime nga industria e duhanit, që ato nuk bëjnë dëm, si dhe mos është përdrimi cigareve elektronike, dhe me këtë vit është teme në ditës botërore pa duhan, manipulimi i trive dhe ndikimi industrisë duhanit që ata të manipulohen dhe pinë duhan. E tash, duke matër nivellin dhe ekspozimin, nga ka dole dhe sa është duhen pjeje në Kosovë. Duhen pjeje në Kosovë, si pas gjetjeve, është 37% në mbarë Kosovën. Në është një nivell bukurë i lartë. Vështë të kemi parasysh se kur kemi bërë matin, grupë moshat që kemi matë kanë qenë prej moshës 18 vjeqare dhe i sipër. Jo, sikur se në disa matje, për shembull në Global Adult Survey, ose në këtë anketimin global të rriturve, mosha miret për 15 e sipër. Ndaj edhe ka dalë pak. Mosha pubertetit, do të thotë, është ai. Po, ajo është. Global Youth, do të thotë, të rrive është prej 13 deri në 15 vjeçare. Do të thonë janë dy këto si standarde, hulumtime standarde që ndodhen në botë. Çka është interesant që në mesin e duhan pjesëve, moshkët pinë duhanin mbi 40%, ndërsa femra 30%, dhe më thonë me pak pinë femra se sa moshkët. Po, her pas herë, femrat pinë ma shumë se sa moshkët. Ky është, dhe më thonë, si rezultat gjetjet e para, sa është nivelli duhan pjesë në Kosovë. Pastaj, si që tash qëllimi kërësor, ka qenë e matja nivellit ndë ekspozimit, edhe ka do që qytetarët në bare, kafene dhe restorane ekspozohen shumë. Mbi 80%, dhe më thonë shumë edhe shpesh, dhe më thonë regullisht, për shdo ditë edhe shpesh rregullohen kër ata i vizitojnë kafenet, barët dhe restoranet. Neve, si organizatë, janë ankuar shumë, kemë pas shumë ankesa nga qytetarët se po ekspozohen që nuk mund të pinë, edhe kemi bërë një hulumtim se sa ndikon në përzidhen e tyre kër ta vizitojnë një lokal. 40%, mbi 4% jenë përgjigjur që ndikon që ata i përzidhen një lokalit ku nuk pihet duhan. 9-30% janë përgjigjur që i vizitojnë lokalit ku pijen duhan, dhe sa pjesa tjetër ka thënë që për shkak të shoqërisë nuk ka rëndësi aq madhe a pijet apo s'pijet duhan. E tash, pas kësaj, kemi dashur të dimë edhe sa janë të kënaqur qytetarët, edhe jo, a janë në favor me politikat
tash, politikat e kontrollit doanit thonë, si që dini që 100% ndalohet pija doanit në vendet publike, si në vendin e punës, ashtu edhe në sektorin e gastronomisë. Mbi 80% sërish ka dalë për kraja e qytetarëve për politikat që janë aktuale. Do më thonë, fakt këtë si zbatimi i ligjit është ndalimit e pjesë doanit në këto vendet publike është i ullet. Kur janë pyë qytetarët se që farë më ndoni për zbatimin, mbi 90% ka thonë që janë të pak noqër nivelli, këna që më isë shumë i ullet me zbatimin. Këto e dijmë dhe kjo është si rjedhoj, janë shumë faktore, se por janë prej fillimit, ju dini që fillim, kur ka hynë fuqin 2013, dy vitit e para ligjë është zbatu mirë, perceptimi, edhe perceptimi ka qenë për zbatohet mirë, nuk është pirë në për kafele e restorane. Ka pasur një bashkëpunim mes qytetarëve dhe inspektoratit. Qashtu, pikërisht, kemi lajmëru edhe ka qenë edhe telefoni, ku kemi njoftuar edhe pse ai telefon nuk ka qenë që me njëherë të vepruat urgjentisë, si zjarë fiksat, po ka qenë një telefon ku pastaj nga e qendra i lajmëru inspektoratit që në këtë apo atë lokal nuk pijet. Kemi pas edhe fushata të ndryshme vedisuse, edhe qytetarët ka qenë vullneti qytetarëve që na ka shtyë edhe neve se ne kemi punuar shumë edhe në përpilimin e ligjit. Është një ligj i cili është shumë i fort edhe në botë, është një ndër ligjet që çka ka përfshin edhe intervencën e industrisë së doanit dhe ndikimit në instancat politike, sepse më vonë e shohim që kur kemi marrë ndikimin e industrisë së doanit, kur kemi marrë drejtësi shëndetësore, kemi parë që në të na ka ndikuar industria doanit që një udhëzim administrativ për vendosjen e fotografive të mbetet në sirtart, i mbyllur në sirtart të Ministrisë së Shëndetësisë. Prej vitit 2016, ne organizata jonë me Ministrinë së Shëndetësisë edhe me Institutin e Shëndetësisë kemi bashkëpunuar ngushtë që të krijohet ky udhëzim, i cili e mandaton njëtë, në më thonë, si pas ligjit, se si pas ligjit, 3 vjet pasqyrës në fuqi është e obliguar që pak të doanit të kenë një fotografi, mirë po, fatkesisht edhe pse është shkuar kjo zemë administrativ në harmoni me bashkinë evropian, standardet e bashkimit evropian, kjo ka mbeti mbyllur dhe nuk është në shkuar nga dy ish ministrat, ta shohim tash që sot do të shërbej dhe sot do të amerë shëvëria për bazë këtë olëmtim që të ishtyj vullnetin e qytetarëve. E vullnetin e qytetarëve është që të respektohet e drejta, të kemi të mund të shkojmë në një vend, të hamë një drego, për një dark, pa të mduhani. Nërku, doktor, Arbeni në përmendi shkurtimisht edhe përdorimin e shishave, që për cilën tem ju keni reaguar disa herë, në fakt. Mere si diçka orientale, si diçka për qef, me gjitha të nuk është se është pa ndo një ndikem negativ në në shëndet. Mund të parashohet paka shumë e konsumimin e duhanit? Tu dalohen dy forma janë, do më thonë nëse shishja është thjesht vetëm duhan, atëherë është e vërtet që, në atash do t'jemi reali dhe është e vërtet që më pak është e dashme, sepse ajë duhan ka lënë për ujë, e ujë është filtri më i mirë për gjitha, edhe për alergjene, edhe për duhan, edhe për ngrinca që gjinde në ajer e jonë të ndamshme për organizmin tonë. Ajo është e vërtet. Mirë po, të ne shishet shpesh, unë e kumë dëgjuat fjallën mërmolad, dhe përdo në përzin një mikstur aty me disa vajna eteriki, ato janë shumë të ndamshme. Do të tëtë aty duhet të distancohet kjo, a qitet aty vetëm thjesht, dhe më thonë, gjethi i duhanit, i teru, natyresht, i njëti që përdorët, do më thonë, edhe në pregaditjen e cigares, apo jo. Në e thamë përpora se para 50 viteve ka qenë duhani i më i shnetëshëm, sepse është rritë në tokën më të shëndetëshme, po edhe organizmat janë ushqy, do më thonë, njerëzit, do më thonë, janë ushqy në njërë më të shëndetëshme, se sa tash. Ndikimin, do shta ka qenë përpër. Natyresht, do më thonë, është aty adaptimi i organizmit në marjen e një trupit huajt, apo si që është duhani, edhe natyresht që para 50 viteve ka qenë shumë ma pak i damshëm. Pastaj këta që e propagandojnë, apo që thash edhe parës, drejtat e njeriut, edhe ata thiren edhe në tese që edhe duhani ka disa të mira, që edhe ata shkencërisht edhe ajo është e vërtet, mirë po, gjithë mund duhet në t'i vëjmë në një peshore, a vlem bara qirana, po edhe në aspektin ekonomik e industrial, po edhe në aspektin shëndetsor, po
është e vërtet që përpara edhe disa mjek e kanë thënë dikujt mund duhesh me pit duan për shkak të nikotinamides, do të thonë për disa smundje të lëkurës, edhe ky metabolit pe nikotinës, i cili quhet nikotinamid, është vitamin i kompleksit B, do të thonë bën pjesë në B kompleks, edhe është e vërtet se ajo është e ka pas një efekt mirë, mirë po atëherë nuk ka pas tableta nikotinamides, apo nuk industria apo farmaceutike nuk ka arritë që ta identifikoj dhe ta prodhoj vitaminën nikotinamid. Sa ka ato raste kur është e nevojshme është gjithë. Tash ne kemi tabletën edhe nuk kemi nevojë të marrim nikotinamid prej duhanit. Vetëm ai person që ka nevojë dhe jo edhe rrethi, sepse kjo. Do të thonë implikon këtë ndikimi edhe anësor, do themi, i duhanit, sepse nuk po ndikohet vetëm ai që po e pi, është zgjedhja e tij. Po, pak a shumë po ndikohet edhe rrethi dhe gjithë shoqëria dhe njerëz të panjohshëm në kafene. Do të thotë ndikimi është shumë i madh, doktor. Po. Edhe një person që është thjesht në kontakt me një person tjetër që konsumon duhan rregullisht, edhe ai mushrit e tij janë pothuajse sikur se një duan xhi. Kjo është edhe shkencërisht e vërtetuar që madje në disa punime thuhet se duhanpirja pasive është shumë fish më e dëmshme se sa ai që e pin duhanin, apo. Pastaj ato që gjithmonë edhe domethënë tash ky ligji për që të mos pije duhani në ambientet e mbyllura është shumë domethënës për shkak se për shembull ne problemin më të madh e kemi me rojtarët e natës. Ata rrinë në një kabinë 1 metër me 2 metra apo edhe më të ngushtë apo më të nxehtë, po s'është problemi aty, po është problemi që ai e konsumon atë duhanin që e qet 10 fish. Sepse mbyllët posaçërisht dimnit edhe rrinë tan natën rrinë në një hapësirë të tillë të ngushtë. Edhe ta natën ai duhan domethën riciklohet po në trupin e tij 10 herë. Domethën njëjt mund ta bëni me mend që një fëmijë i cili rrin në një dhomë ku pihet duhani, ai domethën e riciklon atë duhanin e dorës dytë themi, apo shumë më të dashur se sa ai që e pin. Po, ç'është mbetje. Ndërkohë situata do të thotë aktuale me Covidin edhe në vendin tonë bëri që deri nesër pa me lehtësimin e masave të kanë qenë të mbyllura lokalet, kafenet dhe ndoshta fokusi kryesor i duantëgjive kanë qenë ambientit ku ata kanë qenë duke shëndruar në këtë rast shtëpitë, ndërkohë që praktikat e kaluara nisur edhe nga praktikat personale, do të thotë edhe nga familjarët, është vërtetur një tendencë që të mos pije duhan brenda ambienteve shtëpiake. Sa ka mundur me ndiku kjo situatë ndoshta që me unis përsëri konsumimi duhanit edhe brenda shtëpive. Na nuk e kemi marrë dot. Po. Jo. Këtë situatë. Po. Është e vërtet një gjë që duhanpirësit gjithmonë thonë se pavarësisht dëmtimit, e ka një të mirë që e trajtojnë stresin, e menaxhojnë stresin në duhanpirje edhe përpara, e posaçërisht gjatë Covidit, apo. Mirë, po na thamë se nëse tash që e tërë kjo pandemia edhe kjo fushat botnore edhe u bëshës që të menaxhohet pandemia, numri po afro dikun ka 400.000, natyrisht kjo është akute për një vjet, kurse unë e përmenda që 8 milion, do më thonë, në vjet edhe 1.200.000, do më thonë, 9.200.000 vdesin çdo vit prej pasojave duhanpirjes. E krahasuar me këtë numrin e Covidit, apo do më thonë, është shumë numëri shumë fish më i madh, apo plus dëmet tjera që shkakton duhanpirja. Po tek pacientët që kanë rezultuar pozitiv me Covid ka pasur një favorizim të themi negativ të ndikimit edhe virusi edhe duhani. Këto mbetet që të analizohen më vonë, apo se ne tash shkencërisht nuk mund të themi asgjë. Mirë po, përpara është ditë edhe ditë kjo është shkencërisht e vërtetuar se duhanpirja nuk ndikon në lajmërimin e shpeshtësisë apo të pneumonive. Edhe Covidi apo është kryesore që ka shkaktuar një pneumoni, domethënë një kallje të moshkrive, një pezmatim, domethënë nuk ndikon në shpeshtësinë e lajmërimit. Mirë po ndikon në kozgjatjen e mjekimit. Kjo është e sigurt apo që ata që pinë duan mas pakti për 20-30% më shumë do të zgjat mjekimi se sa këta që nuk pinë duan. Sa hargjojnë në shëqëria jo në duhan kërim, për këtë matje do të hargjohet shumë? Këto, e dina? Këtë matje është një organizat tjetër, si le mire të mirë, po janë mbi
rreth 800 euro i harxojnë në vit për të anë pije në vit. Unë e di këtë statistikën tjetër prej doganave që çdo ditë dikon 500.000 euro, çdo ditë domethënë 500.000 euro, gjys milioni euro harxhohen duhan. Po. Çdo ditë. Po kjo është vërtet. Kosova bën pjesë në vendet në Evropë në ndër të parat. Momentalisht Greqia është e para. Çmimi është më i lirë ndoshta në vendin tonë. Çmimi po dogana atje. Se di që edhe mërgat ajo kur vjen e komenton gjithmonë se në vendet ku ata jetojnë aktualisht është çmimi ndoshta 2 fish 3 fish më i shtrenjt. Këtu pikërisht këtu është edhe lufta e industrisë së doganit me që të pihet më shumë doganë sepse ata bëjnë gjithmonë presion duke thënë që përmes të hyrave që marrin nga doganat për nga cigaret konsumimi i doganit fiton vendi jonë mirë, po kjo është absolutisht e pavërtetë sepse evidenca shkencore është se ndalimi i pjesës së doganit është shumë kursen se sa trajtimi i pacientëve me doan. Po dashta të ndeshta të kyçim edhe të shprehja doanpirjes, e tham para se doanpirja ndikon te sjellja në shoqëri, ne kemi bërë edhe matin e doanpirjes në shtëpi dhe Kolimtimi ka treguar, gjetit janë që çdo i treti në shtëpi është i ekspozuar doanpirjes. Ne besojmë, nuk kemi matin nga kaluar, po besojmë që ekspozimi është më i vogël në krahasim me të kaluarën, kur në shtëpi ka qenë si normalis dhe pijet. Si respekt. Si respekt, edhe jenë mësafirë, dhe më thonë, jenë gjithmonë një, ka një apë cigartë, qka është qëllimi jonë dhe me legjë dhe avokimi organizatës jonë në mbrojtjet e shëndetit është që të denormalizohet pirja doanit. Nuk është normale të pije doan, po është jo normale të pije doan. Dhe të shkojmë drejt një shoqëri ku niveli i doan pires bje në nivelin 5. Vendet tjera si Anglia, Gjermania, Finlanda e kanë si target që të bën pa smoke free countries, shtete pa doan në vitin 2014 më tutje. Disa në 2025 kanë qëllime të më thonë saqe ma të ambicioze edhe kretë i tërë përëndimi i Evropës fërshko nga drejtim. Njerëzit janë vedisuar, më thonë, shëqia është vedisuar, kjo duhet të ndodhe të ne. Arma më e fortë është në vedisime në njerëzve për dëmet që duan i sjellë edhe masat për zbatimin e ti se momentin kër ne i zbatojnë masët 100% të ndalimi doanit në përkafe një varë dhe sërane, atër të rinë nuk kanë sësi të marin atë sjeli, shpejtë sjelis dhe të shumëzohet tërta. Sepse, që shë thashe dhe në fillim, targeti industrisë doanit janë pikës të rinë. Kur një i ri fillon me doan pije në moshën e ti pasë maj 3, pasë maj 10 vjeqare, a e gati të pa mundur që të lirohet nga varësia doan pijes. Ashtë ajo faza eksperimentale, kur gjithë qka duket. Interesante për të përvuani akoma më shumë kur është edhe një shok ose një shoqe të ti që e ka njës më herët. Doktor Arvan, faleminderit shumë që ishit pjesë e programit tonë për këshilla, shpresoj që sa do pak t'ja ke vlejtur kjo bisedë për të ngritur vedien sa i përket përdorimit të duhanit. Tani me lecimin e masave të mos lecohemi akoma më shumë edhe në pirjen e duhanit. Faleminderit shumë. I faleminderit. Ishte një kënaqësi që kisha në studio. Të nderuar shikues, ne këtu kemi përfunduar me këtë bisedë, do të kemi besoj pak marketing, kthehemi pastaj me rjedhën e programit tonë.